Baba i pavarësisë është nderuar në 100 vjetorin e ndarjes nga jeta. Ceremonia për të kujtuar Ismail Qemalin u zhvillua pranvarrit të tij në qytetin e Vlorës, ku morën pjesë pasardhës, intelektual, historian dhe politikan. Në përkujtim të 100 vjetorit të vdekjes së Ismail Qemalit në Universitetin e Vlorës, u mbajti edhe një konferencë shkencore. Historiani akademik vlerësuan kontributin e madh të babait të pavarësisë. Ndërkohë, Bashkia e Tiranës në nderim të figurës së tij vendosi kurora me lule në Shtatorin në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Në bashkëpunim me ambasadën e Italisë u organizuan aktivitete për Ismail Qemalin edhe në gjimnazin që mban emrin e tij, tashmë të rësisht i rikonstruktuar.